Në këtë ditë të nxehtë agushti, të shumtë janë turistët të cilët nuk shijojnë vetëm detin, por edhe historinë dhe kulturën shqiptare. Kalaja e Ali Pashës në Porto Palermo të Himarës është një nga destinacionet shqiptare më të klikuara në internet dhe një nga pikat më të vizituara në jugun e Shqipërisë. Jam Filar dhe vi nga Madridi. Do të shëndroj një javë në Shqipëri. Ky vend është i ngjashëm me Spanjën, Italinë apo Kroacinë. Vizita në këtë kala është mbreslënëse. Jam Samantha nga Italia. Është hera e parë në Shqipëri. Më pëlqen shumë ky vend. Kështjella interesante dhe brendësia e saj plot me histori. Questa è la prima volta veniamo in vostro paese. Hera e parë që vi në Shqipëri, sa po vizitova kështjellën dhe i bëra një foto historikut, me qëllim që të informohem dhe të shikoj historinë që ka kjo kështjellë. Shqipëria është një vend i bukur dhe dikur kishim dëgjuar që është një vend i izoluar, por sot ky vend është rritur kaq shumë. Më ka impresionuar shumë Shqipëria. Vi nga Anglia dhe po më pëlqen shumë. Kjo ndërtesë historike të bën përshtypje dhe për më tepër është një vendodhje perfekte. Vi nga Mëniu. Kjo kala është kaq mirë e mirëmbajtur dhe këto mure kaq të trasha historia e saj të ngjall kureshtje, si ka qenë e kaluara shqiptare dhe si kanë jetuar dikur. Italian, gjerman, francez, spanjoll dhe polak e kanë destinacion të pashmangshëm ndalesën në kalan mbi det, si dhe historinë e saj.